you keni emra dhe ju jeni keni pretendimin që nuk janë hetuar. Ku e dini ju që nuk janë hetuar? Për shumë. Ku e dini ju që nuk janë hetuar? Nga e dini ju? Si e dini ju që nuk janë hetuar? Për shumë. Apo ku e dini ju që emrat që ju përmëndi janë të përfshirë në diçka që është kriminale. Nga e dini, si e dini ju? Nga muhabet e telefonave? Si mund bëhet kjo lloj prokurorie dhe kjo lloj gjykate në media me kufje në vesh, se se kuptoj. Shta bie madhe. Ndërkohë që është prokuroria ajo që bën hetimin, prokuroria e shtetit dhe prokuroria e njuzëve, dhe është prokuroria ajo që vendosë se kë për kë ngre akuz, për kë nuk ngre akuz. Nuk jeni ju. Nuk jeni ju. Dhe ju kam thënë dhe një gjë gjithmonë. Bëni sondazhe. Mos komentoni sondazhet e tjerëve. Bëni sondazhe. Bëni tuaj. Shikojini sondazhet. Sepse nuk ka shans. Nuk ka shans të përmbyset rezultati i një procesi elektoral kombëtar duke blerë. Nuk ka shans. As fabrika e parave të LSI-s nuk ka arrit dot ta përmbysi rezultatin kombëtar. Që është një fabrik që ka punuar me eficiencë plot në rastet caktuara. Nuk ka shans. Dhe përsa i përket besueshmërisë time, natyrisht që unë nuk mund të jem i besueshëm për burime të infektuara informimi. S'kam se si të jem i besueshëm. Se sa i besueshëm apo pa besueshëm jam unë apo jemi të gjithë ne, fatmirësisht këtë e vendos populli shqiptar. Populli shqiptar ndodhi 25. Do të na japi testin e besueshmërisë në dorë gjithë.